Edhe këtë vit plazhet e Lezhës që nga Talja, Vajini, Kune dhe Shëngjin nuk janë dezinsektuar ende. Kjo si rezultati dështimit të tenderit për këtë proces në rang kombëtar. Sipas informacioneve bëhet me dije se kjo ka ndodhur si shkak i dështimit të tenderit që organizoi Agjencia e Blerjeve të Përqendruara, duke mbetur pa u dezinsektuar të gjithë zonat bregdetare në vend, por më shumë mungesa e këtij procesi ndihet në plazhet e qarkut të Lezhës. Rrethuar në pothuajse të gjithë gjatësinë e tij nga lagunat e zonat ligatinore, bregdeti i Lezhës është i mbushur me mushkonja insekte të tjera, pushuesi që vijnë për të shijuar plazhet, klimen dhe bukuritë natyrore të Lezhës, duhet t'i bëjnë llogaritë mirë për të përballur me mushkonjat. Edhe pushuesit e pohojnë një faktor të tillë. E kanë vërejt mbrëm kur dolëm, kishte problem. Sa shqetësuese është për ju? Po. Shqetësuese po, duhet me kalu. Shpresojmë që do të Dhe të stërpikin, edhe dhe i kryin ato shka është e nevejshme. Shumë shqetësuese. Sa që dhosh me dërprej, shqetësuar me omjet edhe me shkun banis. Probleme? Shumë problem. Dëqoha jenë edhe alergjik dhe tyre. Se shoqës edhe... Sa që dhosh shumë herës me shkun banis. Gjash zakonisht mirë në krasim me vitet e kaluara, ta është ma veqa shumë reguluat edhe infrastruktura, edhe pasërtia dhe gjitha kretë në nivel. Një pjesë e pushues vahasin si problematik prezencën e mushkonjave gjatë darkës kryesisht. Unë vajza ime me dhëndrin këtu në Kunë kam apartamentin e kam ble, por e di që përpara ka pas aty mushkaje, tash unë mbram komplet, s'kam hasë asnjë mushkaje. Ishte shumë bukur. Po shiko, mushkonjat në bregdet kudo ka, mos ta marrim shumë ekstreme se na tash mund me gjetë gjithçka, po nuk ka as problem ku. Për shembull, unë nuk ka pengu kulisent. Nuk ka as strategjike. Po na shqiptarë ti me bo, më shkojnë në bullë, kali, e rritim shumë, po s'ka shumë. Po, si për shumë s'pake kam vrejtë, se ka për normal, është, gjithmonë ka më shkoja. Gjatë natës në dobë nuk kemi fare. E shumë mirë, klima punon, në regullë, gjdo se në regullë, shumë i knaqë. E ndërsa agjensi që merren me prokurorimet të këtila kanë dështuar dhe këtë vitë, që ta bëjnë këtë proces atëherë kur duhet, para se të nisë sezoni turistik, vetë bizneset tregojnë se situata është alarmante. Nga informacionet që kemi, është tyre dhe nuk është bërë fare disinfektimi i kësaj zone. Te shohim edhe të mushkonjat ku edhe klientët ankohen po ditë. Ne kemi marrë masat tona si privatisht, kemi disinfektuar vetë me kompani private, me shpenzimet tona. Por kjo nuk mjafton se... Që të bësh disinfektimin mushkonjat duhet të vatrat ku janë mushkonjat, që kjo mosket ma mushkonjat që t'jenë shqetësuese për turistat. Si pas ekspertit të mjedisit, një situatë e tillë mund të shpjegohet vetëm kështu. Klientët apo turistët në momentin që vinë kërkën minimalisht kushtet bazë të kalimit pushimeve të tyre. Edhe për këtë arsye, mushkonjat me tepric, gjendja e tyre në teren apo në çdo vend, është pikë shqetësuese në radhë parë për shëndetin e tyre, për të mos thënë pastaj që edhe i bezdis edhe fizikisht. Në Turqi, në vendet tilla, në bazë të eksperiencës që unë kam, dezinfektimin e kryen bashkia me mjetet e saj përkatëse. Kjo mund tjetë në formë drejt për drejt të bashkisë me linjat e saj, ose në formë të nderimi. Nëse në Shqipëri është në formë të nderimi, kjo është arsyeja kryesore e mos funksionimit kësaj, sepse siç e dim që tenderimi në çdo sektor, por edhe në rastin për kacë, bëhet me vlerësime jo të duhura, për të mos thënë me përfitime shumë të larta nga tenderusit edhe pjesë që marim pjesë në tender, subjekte që marim pjesë në tender. Mos disinfektimi i ambienteve ku pushusit, kalojnë pushimet e tyre, ndikon drejt për drejt në mos rikthimin e turistëve në një vit më ardhshëm, ose minimalisht në kërkimin e tyre të destinacioneve të reja.